numër që sjell fat, numër që sjell ndryshime të mëdha. Emisioni numër 500. Gëzuar adhurues të emisionit Oksigjen. Ka stop që t'mallë ty. Urime Oksigjenit, emisionin 97 plus 403, që i ben emisionin 500. Ju përgëzojmë për emisionin 500 në radhë, duke ju të shiruar në mbarësi të suksesit. Luftëtarja. Urime emisionin 500 jubilar. Luftëtari. Urime emisionin, vazhdojnë me kuizin, vazhdojnë me shpëndorën e dijes. Urime emisionin 500 dhe faleminderit që na jepni Oksigjen. Problemi jemi, nuk po problemi, të atësia ime, jo problemi jemi, që film shqiptari, të dua problemi jemi. Se e bëjshë nërvës ti, Nizhin, mas e ke dash ka që shumë? Qishë e bëjshë nërvës? Bot. Po, ka dash të dhe jo mua, dhe une çuditem, çuditem shumë, që më ka toleru kur unë u rëbë. Kër isha rebele nda i saj, kër u rebelosha. Sonde, që shëka edhe vetë jetën një kundër krejtëve, Ilbera Slanej në quiz. Hadë artisti jam kërësor. A jo okej? Okay? Shumë mirë, falënderit. Falënderit. Falënderit, shef. Thuj, falënderit, shef. Falënderit, shef. Ska përse dhe një kitë së problem. Vesh që e kom qëllu që e kom shok shpirtit, që të njeri kalëtë që jemi me që mone. Artistje. Bravo, shef. Shef e kena. Falënderit.